Izraeli dhe lëvizja palestineze Hamas që qeverisë në ripin e Gazës arritën një armpushim pas 5 ditësh sulme ajrore, që pasuan gjarin e rënd në juk të Izraelit, ku nga sulmi 2 autobusve gjetën vdekjen 8 persona. Në fushatat ajrore mbetën të vrarë 15 palestinez, ndërsa nga lëshimi një rakete nga Gaza vdiq një Izraelit. Një zyrtar palestinez njoftoi se Hamas i ka rënë dakord të siguroi se armpushimi do të njihet nga grupet e vogla militante në Gaza, që janë përgjegjëse për shumicën e raketave që ra në juk të Izraelit ditët e shkuara. Për para arritjes së armpushimit, media izraelite raportoi se 12 raketa të lëshuara nga ripi Gazës ra në juk të Izraelit gjatë natës, por nuk pati viktima. Të hënën, Komiteti Rezistencës Popullore në Gaza vendosi të ndalë lëshimin e raketave në territorin izraelit. Radioja izraelite raportoi më parë se Kabineti i Sigurisë vendosi që ushtria të ndalë sulmet ajrore në Gaza, nëse edhe militantët do të ndalnin sulmet e tyre. Tensionet në ripin e Gazës u rritën që pas sulmit të sejntes në shkretëtirën e Negev, që u pasua nga bombardime ajrore ndaj Komitetit të Rezistencës, i cili u bë përgjegjës për sulmet nga Izraeli.